Dafina Zeqiri përkra hapur dy banorët e Big Brother VIP Albania, Tim Luiz dhe Kiara. Luizi dhe Kiara tashmë kanë rrëmbyer zemrat e shqiptarëve, shumë personazh publik kanë treguar mbështetjen e tyre për çiftin e krijuar. Së fundmi një simpati për ta është treguar dhe nga këngëtarja Dafina Zeqiri. Dafina përmes një story në Instagram ka zbuluar se shikues e Big Brother VIP Albania. Tim Kiara Luiz ka shkruar ajo.